Hai, hai, mamă, sută! Si che la mucchio c'è un po'. Vabbè, siamo morti di colli. Colli? Vieni, colli di colli. Basta, ciao. C'è un colli. Hai, lascia sentire. E sghiri, miro, ne ci... Ci tmaio, ci lascia il mish. Nia, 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 pesa, se ti va. Haide, Burciu! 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 Haide, Luba! Luba, iute! E jamia! Bravo, bravo! Am ne gjepat? Baluk! Baluk! Po, Baluk! A, Baluk, Baluk! Je mojë për pas tërma, bon heq? Për pas tërm? Qërë është ka po të thëm? 6 mujë dit, timën! Me 50 rëm, me qitë mishë e kalon! Bravo! Me kaullë e ki! Nimea? Me kau! Bravo, bravo, bravo. Kë, për me të vetë dishka vërgur. Me të ahmen, a më ne din, sa kila i qëtë? 600, sa glom i ki, pa brina dhe. Pa brina? Pa brina. E me brina sa? Pa diku ka 630, 400, ka të diku. 3 kila brina ta? Ja s'pja që, ha? Që e këtë kryje, ma shalva. Hani, hani, hajtë se ju këjta si, hi, go. Zhiva mirë, po, amo, a ta merë menja ku ta prej krejt e ta tje gjilkunit, mish krejt som del, mish, has. Po për mish po të thëm 600 ki, se kështu i ka 800 kila. Djoljem, po, shka ta merë menja, 600 kila në toli, po. Haj, po, a? Ca rëb i ki? Haj, 4, edhe një ullës. 4 rëb? Po. Raf për 5 vjet mish ki, sa glome ki. Sa, hoqë? Qëre, unë jëmë katunarë, unë nuk jëmë trektarë, unë e këmë qitë këto me shqitë për nevojë, s'ka të dërën, 1.000 euro. Jo, matëse, ja, jo, ja, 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 1.000 euro, je me 1.000 euro, ti shka bëhot? Jo, jo, 650. Ali, li, li, për të jadit që një hëndit i jepë me hongër 17 kila tomël, mi qëtë. A një euro kilën për të me morra? Jo, bre, bat! Ka da një euro të këshyri, veç edhe me në Moskone i farë behone, në në vishë po... Qërë për ljop mu këshyrëm. A? Për behone mu këshyrëm. Ta është me morë mish, për shpje, me shtoze, qeku e ki. Aha, kishe tha, jo mone ljop, nëjse. Në, që në djoni, që e rast është, ha? Pa në vitë të këshyri dhe kënej. Ha, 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 Jo, jo, është me këshyri, është e rrasë, a e majme. Te ma qa njëna, ku ma shko të një? Jo, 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 që, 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 që t'jo ljem, pa e këtu këshyri, këshyri. Kjo është e rrasë, e rrasë është. E këse be prik, Bob? Be prik e t'jo ljem, pe këshyri, është e majme, se qështu blihet ljubë, pa t'jo ljem. Qështu blihet, Boba? Pa. Pra dhe sali po sjeri, po dhe i ka me na blihet në onën tun. Sali po sjeri me blihet në onën tun? Se sorë pe bjen pustu, në që shtu pe prik. Me unen?